Atëherë, vazhdojmë ushtrimet për forcimin e njohurit në faqen 110. Vazhdojmë ushtrimet 1, 2 dhe 3 që kemi kthimin e njësive mase në njëra tjetrën. Vazhdojmë. Ushtrimi 1.e kemi për të kthyer milimetrin në metër. Nëse nuk e kujtohet nga njësitë e matjes, bëjmë ashtu si dim ne. 1 metër ka 100 cm, 1 cm ka 10 mm, rrjedhimisht 1 metër ka 1000 mm, që do të thotë 1 mm është 1/1000 e metrit. Pra unë këtu do pjesoj me 1000, do zhvendosem 3 shifra mangas. 1, 2, 3. E barabartë me 8 presi 650, ose ndryshe 8 presi 65, sepse 0 nuk ka vlerë. Vazhdojmë, do kthejmë metrin në kilometër. Për sëri e njëjta gjë. 1 km ka 1000 metër, 1 metër është 1/1000 e kilometrit. Pjesëm për 1000. 1, 2, 3 shifra. Atëherë 7 presi 39, sepse 0 nuk ka kuptim. Centimetrin do e kthejmë në milimetër. 1 cm ka 10 mm. Atëherë 1 cm 10 mm, shumëzojmë 98, shumëzim për 10, 980 mm. Metrin do e kthejmë në cm. 1 metër ka 100 cm, shumëzojmë 100. Kujdes, e kemi tu presi të zhvendosim i dy shifra djathtas. Një shifër ja dhe një shifër tjetër e shtojmë dy shifra. Pra 4 presi 6 metër që barabart me 460 cm. Vazhdojmë, 2 presi 5 ton ta kthejmë në kilogram. Një ton kemi thënë që ka 1000 kg. Ka 10 kujtar, një kujtar 10, më falni 100 kg, pra rrjedhimisht një ton ka 1000 kg. Do zhvendosemi 3 shifra djathtas. E kemi presin këtu, një shifër 2, 3, barabart me 2500 kg. Kujdes, gramin do ta kthejmë në kilogram. 1 kg ka 1000 gram, ndërsa 1 gram është 1/1000 e kilogramit, që do të thotë do të pjesojmë 1000. 3 shifra majtas do zhvendosemi 1, 2, 3. 7 presi 50 e 6 kg. Vazhdojmë, litrin e kemi mililitër. 1 litër ka 1000 mililitër. E shumëzojmë 1000, 12 shumëzojmë 1000, shumëzojmë është 30 12000. Mililitrin do e kthejmë në litër. Meqense 1 litër ka 1000 mililitër, 1 mililitër i bie 1/1000 e litrit. Pra do pjesëmë 1000. Do zhvendosemi tre shifra majtas. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Vendos presa 0.750 ose 0.75 sepse 0 kemi thënë nuk ka kuptim. Vazhdojmë, ushtrimi 4 thotë renditjen e rendit në rritës. Nga më i vogël tek më i madh. Gjë e parë që do të bëjmë, do të vendosim në të njëjtën njësi. Për më kollaj kemi metrin. 500 metër e lëm që kemi. 12.000 cm. 1 metër ka 100 cm. 1 cm është 100 metër. Pjesëtarët për 2, 120 metër. 0.4 km e shumëzojmë e 1000 që ta kemi në metër. Dhe kemi 400 metër. Dhe 800 mm, kujdes, që ta kthejmë në milimetër, thamë do ta pjesëtojmë me 1000. Dhe vjen 0.8 janë, nëse do ta bënim kështu. 1, 2, 3 shifra vendosin presin, pra 0.8 metër. Në rendin rritës, rendi rritës numrin i vogël është 0.8 metër, që i korespondon 800 mm. Vazhdojmë. Nga 0.8 më të voglin tjetër, nga 500, 120 dhe 400, kemi 120 që është respektivisht 12.000 cm, pas të 400 m që është 0.4 km, 120 m, 400 m, dhe në fund fare, kemi 500 m, ashtu se që kemi të vend nga ushtimi. Pra i renditëm në rendin rritës, në rendin vogël tek minimali. Ushtrimi 5 tonë, një fermer ka 5 tas, 120 kg tes i parë, 25 kg tes i dytë, 75 kg tes i tretë, 200 kg tes i katërt dhe 80 kg tes i pestë. Cila është masa e përgjithshme në kilogram? I vëri 120 kg plus 25 kg plus 75 kg plus 200 kg plus 80 kg baras. Atë shohim 25 plus 75 100 plus 200 300 120 plus 80 200 plus 300 500 barabart me 500 kg. Pra, cila është masa përgjithshme në kilogram? Tam 500 kg. Pika B thot, cila është masa përgjithshme në ton? 500 kg, do ta kthejmë në ton. Tham që një ton kishte 1000 kg, 1 kg që një 1000 të tonit. Do e pjesëm në 1000. 1, 2, 3. 0.500, ndryshe themi 0.5 ton. Vazhdojmë problemin 6. Altini ka 0.6 litra boj. Joni ka 5 kutij që kanë secila nga 150 ml boj. Kush ka më shumë boj, Altini apo Joni? Atëherë, si fillim i kthejmë në të njëjtën njësi mase dhe e kemi më kollaj në rastin tonë në mililitër. Altini ka 0.6 litër,
Bara s'kam që një litrë është barabart me 1000 ml, e shumëzojmë me 1000 dhe kemi 600 ml. Shohim sa ka joni. Joni ka 5 kuti që shumëzojmë 150 ml. Baras, 5 x 5, 25, 52, 5 x 1, 52, 7. 7,0. 780 ml ka joni, altini ka 600, atër kush ka më shumë? 750 ml është me madhe se 600 ml. Rjedhimisht, joni ka më shumë boj. Më shumë boj se altini. Dhe po të shojmë me kujdes kërkesën që thotë kush ka më shumë boj altini apo joni, ju përgjigjëm, ta joni ka më shumë boj se altini ka.